që tu parajush do të paraqes në grafik këtë rënje, me grafike këtë rënje, kufizimi i pushtetit të qeverisë. Shqipëria nga vendi 52 është ngjitur në shkallarën e turpit në vendin, në vendin e 106 politike. Ndryshim dramatik ka psuar zbatimi ligjit. Nga vendi i 86 që ndodhej, sot Shqipëria është në vendin e 200, në vendin e 114. Por